Mirëmëngjes, nderuar shikues, është edicioni Lajmeve i orës 8:30 në News24. Qeveria ka miratuar paketën për 11 miliard lekësh të garancisë sovrane për bizneset që duan të marrin kredi për të paguar pagat e punonjësve. Sipas vendimit, një biznes mund të marrë kredi jo më shumë se 3 paga bruto mujore për punonjësit e deklaruar, por në asnjë rast vlera mujore bruto e pagës për punonjës nuk duhet të jetë më e lartë se 150.000 lekë. Për këtë vendim, qeveria do të nënshkruajë marrëveshje me çdo bankë që biznesi mund të marrë më pas kredi. Bizneset e mëdha që kanë vështirësi të paguajnë punonjësit e tyre mund të marrin hua pranë bankave, që do të jetë garantuar nga qeveria në paketën e miratuar për 11 miliard lekë. Vendimi i qeverisë i miratuar këtë të martë prezanton kushtet dhe kriteret për marrëveshjen e garancisë shtetërore të huas dhe marrëveshjen e mirëkuptimit për bizneset që do të marrin kredi. Sipas kushteve të miratuara në vendimin e Këshillit të Ministrave, një biznes mund të marrë kredi jo më shumë se 3 paga bruto mujore për punonjësit e deklaruar, por në asnjë rast vlera mujore bruto e pagës për punonjësit nuk duhet të jetë më e lartë se 150.000 lekë. Sipas vendimit, qeveria ka vendosur kusht që bizneset ta përdorin kredin vetëm për pagesën e pagave të punonjësve, pa patur të drejtë të ndryshojnë destinacionin e fondeve. Norma e interesit të kredisë do të jetë e barabartë me interesin mesatar të bonove një vjeçare në 3 ankandet e fundit, plus një marzh 0.5%, por tavani maksimal i interesit nuk duhet të kalojë 2.85%. Në çdo rast, dhënia e kredisë do të realizohet sipas politikave të brendshme të çdo banke në lidhje me riskun e kredisë, por bankat e nivelit të 2 do të sigurojnë procedurat e thjeshtuara dhe kohë shumë të shpejtë të procesimit të kërkesës së kredisë. Kushtet e marrjes së kredisë sipas vendimit do të përcaktohen në marrëveshjen që do të nënshkruhet midis bankës dhe biznesit. Për të përfituar nga ky fond i garancisë, bizneset duhet të bëjnë kërkesën e aplikimit për kredi pra njërës prej bankave të nivelit të dytë, jo më vonë se 30 ditë nga data e nënshkrimit të marrëveshjes së garancisë shtetërore mes Këshillit të Ministrave dhe bankës përkatëse. Një strukturë e posaçme e ngritur me urdhër të kryeministrit do të monitorojë curinë e garancisë shtetërore dhe do të mundësojë komunikim të përhershëm me bankat për të adresuar nevojët e plota të përdorimit efektiv të kësaj garancie. Ministri i Financave ka të drejtë që pas 60 ditësh nga data e nënshkrimit të marrëveshjes përkatëse të propozojë rialokime të shumave të garancisë nga huadhënësi, që nuk e ka ezauruar shumën e garancisë në favor të tij, tek huadhënësi që e ka ezauruar atë. Shqipëria regjistroi 24 orët e fundit numrin më të ulët të infektuarve të rinj me COVID-19. Nga 182 teste të kryera kanë rezultuar pozitiv vetëm 6 persona, duke çuar në total numrin e të infektuarve në 383. Numri të shëruarve ka arritur në 131, ndërkohë Ministria e Shëndetësisë shpërndau për mediat edhe pamjet nga brenda spitalit infektiv, ku po kurohen të sëmurët me koronavirus. Në 24 orët e fundit janë identifikuar 182 persona të dyshuar me COVID-19, të cilët janë raportuar nga urgjenca mjekësore, nga mjeku i familjes dhe nga njësitë vendore të kujdesit shëndetësor. Nga këta persona, 6 prej tyre kanë rezultuar pozitiv, 4 gjenden në Tiranë, 1 në Elbasan dhe 1 në Korçë. Kjo e çon numrin e personave të testuar në 2753 dhe nga të cilët janë identifikuar si COVID-19 pozitiv 383 raste. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur 22 qytetarë, të cilët kanë pasur forma të rënda të sëmundjes, si dhe sëmundje të tjera bashkëshoqëruese. Gjatë 24 orëve të fundit, 15 qytetarë janë shëruar nga kjo sëmundje dhe e çojnë numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 131. Gjithashtu, ju informojmë se 67 persona ndodhen të shtruar në shërbimin e sëmundjeve infektive në QSOT dhe 5 prej tyre janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shefqet Ndroqi ndodhen të shtruar 7 persona, prej të cilëve 6 janë në terapi intensive dhe 3 pacient janë të intubuar. Harta e të prekurve nga COVID
është përhapur, siç e kemi thënë, në Tiranë, në Elbasan dhe në Korçë. Gjithashtu numër të rëndësishëm rastesh ka Shkodra, Durrësi dhe Fieri. Dua të theksoj që deri më tani ne vërejmë se kemi disa vatra të cilat i kemi identifikuar në Tiranë, në Korçë, në Elbasan, në Shkodër, në Durrës, por që kryesisht janë vatra familjare. Kjo edhe për shkak të masave të distancimit social apo distancimit fizik të cilat janë marrë deri më tani. Ajo çka është e rëndësishme është që qytetarët duhet të zbatojnë rregullat në mënyrë që edhe vatrat brenda familjes, pra ato vizitat familjare apo shkuarje në raste të mortit apo element të tjerë të gëzimit, të datëlindjeve e tjerë, jemi në një kohë pandemie dhe duhet të zbatojmë të gjitha rregullat në mënyrë që edhe vatrat familjare të mos i kemi kaq siç i kemi pasur deri tani. News24 disponon informacione nga burime jo zyrtare se Eugenia Tomini, përfaqësuese e grupit Task Force, ka rezultuar pozitive ndaj testit për COVID-19. Lidhur me këtë pyetje, përfaqësuesja e Institutit të Shëndetit Publik Silva Bino tha se anëtarët e infektuar të ekipit Task Force janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe japin kontributin e tyre nga shtëpia. Informacionet janë dhënë vazhdimisht për anëtarët e Task Force-s. Unë mendoj që kjo është për të shuar kuriozitetit dhe mendoj që nuk është mirë që t'i përmendim, sepse janë njerëz të cilët pavarësisht se kanë qenë ata persona me smundje, kanë vazhduar t'i japin kontributin e tyre nga shtëpia dhe janë në gjendje të mirë shëndetësore. A kemi grashta zana të prekura me Covid? Po, kemi pasur grashta zana të prekura me Covid dhe gjendja e tyre shëndetësore ka qenë e mirë, pra nuk kemi parë forma të rënda apo të mesme të smundjes. Kryesisht kanë qenë të gjitha format e lehta. Ose ka formë fëmijëve? Edhe për fëmijët kemi pasur forma të lehta ose asimptomatik dhe janë gjurmuar si persona kontakti, jo si persona që kanë pasur shenja të smundjes dhe kemi të shëruar. 3 banorët e një pallati në lagjen 15 tetori në Fier kanë rezultuar pozitiv me COVID-19, një çift moshuarish dhe një mësuese. Si pasojë 200 banorët e këtij pallati po qëndrojnë të izoluar në banesat e tyre, ndërkohë procesi dezinfektimit është i vazhdueshëm në pallat dhe në afërsitë e tij. Gjithashtu testet e kryera nga banorët edhe të afërmit e tyre kanë rezultuar negativ. Rreth 200 banorë të këtij pallati në lagjen 15 tetori në qytetin e Fierit janë karantinuar në banesat e tyre pasi 3 prej banorëve të tij kanë rezultuar pozitiv në testin e COVID-19. Fillimisht pozitiv ndaj këtij testi kanë dalë një çift të moshuarish, i cili pasi ka qëndruar disa ditë në banesë është transportuar drejt spitalit infektiv në kryeqytet, ndërsa një ditë më parë pozitive ndaj këtij testi ka dalë edhe një mësuese që banon në katin e 9 të këtij pallati. Gjatë gjithë këtyre ditëve, grupet e dezinfektimit Bashkisë së Fierit kanë kryer një proces në brendësi të pallatit dhe në afërsitë të tij, ndërsa u është këshilluar të gjithë banorëve të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, e nëse kanë shenja të COVID-19 të njoftojnë 127-ën. Deri më tani, të gjitha testet e kryera tek të afërmit apo banor të pallatit kanë rezultuar negative. 27 shqiptarët që mbeten të bllokuar për disa ditë në tokën neutrale në Kapshticë janë lejuar të futen në Shqipëri dhe do të karantinohen për 14 ditë në një nga hotelet e qytetit të Korçës. Të evakuar janë shqiptarët jo rezident në Greqi, ata me leje qëndrimi 90 ditore. Koston e karantinimit në hotel për shqiptarët e bllokuar do e paguajnë Këshilli Koordinues i Diasporës. Kjo do të aplikohet vetëm për 27 personat që kanë ardhur ditët e fundit në Kapshticë dhe janë lejuar.
Bashkimi Evropian do t'jap 15 miliard euro për të ndihmuar vendet e varfra në luftën kundër pandemisë së koronavirusit. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen tha se me këto para do të ndihmohen vendet me sisteme të dobta shëndetësore që ato të trajtojnë krizën që ka shkaktuar koronavirusi. Ne do ta fitojmë këtë luftë vetëm me përgjigje të koordinuar globale, tha von der Leyen në Twitter. Kjo është arsyeja pse Bashkimi Evropian do të sigurojë edhe mbi 15 miliard euro që të ndihmojë partnerët në gjithë botën për të luftuar koronavirusin, tha von der Leyen. Më herët zyrtarët evropian kanë veçuar Afrikën si shqetësim për shkak të lidhjeve të saj me Europën, por edhe për shkak të sistemit të dobët shëndetësor në shumë shtete të këtij kontinenti. Shefi politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Joseph Borrell, ka paralajmëruar se virusi mund të dalë jashtë kontrollit shumë shpejt në Afrikë. Ministrat e Bashkimit Evropian do të takohen përmes një videokonference sot për të diskutuar detajet e ndihmës financiare për vendet e cënueshme. Administrata Trump I kërkoi Kongresit një tjetër fond prej 250 miliard dollarësh në formë asistence urgjente për biznesin e vogël amerikan që po vuan pasojat e pandemisë së koronavirusit. Sekretari I Thesarit Steven Mnuchin njoftoi se ka konsultuar propozimin me udhëheqësit e Kongresit. Nëse miratohet nga Kongresi, ky fond do të shtohet 349 miliard dollarëve në formën e kredive të buta, të miratuara në 27 mars si pjesë e masave stimuluese ekonomike me vlerë totale prej 2.3 trilion dollarësh. Vetëm pak përpara njoftimit të sekretarit Mnuchin, udhëheqësi republikan në Senat McConnell deklaroi se është bërë qartë me shpejtësi se Kongresi duhet të miratojë fondet mëtejshme për këtë program jetësor. Ndoqët edicionin e parë informativ në News24, për më gjërë juftoj të klikoni në balkanweb.com, mund të dëgjoni Radio News 24, mund të klikoni mbi live streamin ton për të ndjekur News 24 live, po kështu është edhe kanali zyrtar në YouTube News 24 Albania. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, miru takofshim.